Nuk të lë dot, Melisa ka dy fjalë për Andin. Më duket si kur të urejë, sepse ish konkurentët Andi dhe Melisa ishin këtë të djelë tëftuar në një emision. Ata rrëfyen të reja nga mardhonja e tyre, si dhe Melisa I bëri një dedikim shumë të bukur dashurie. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo u shpreh se nuk do të ndahet kurr nga Andi, pavarësisht rrethanave. I them Andit, ka momente që të urrej, sepse nuk të lë dot. Kaq shumë të dua. Çfarë do të ndodh? Unë do të jem vetëm me Andin, është shprehur Melisa. Thank you.